Ashtu edhe siç paralajmëruam pakës më parë, tani në një lidhje të drejtë për drejtë kemi producentin Ilir Keci. Përshëndetje Ilir. Përshëndetje Qëndresa për ju dhe gjithë teleshikuesit. Më vjen mirë që po realizojmë këtë bisedë, marr parasysh se ju tash së voni jeni nderuar me një çmim si producenti më i mirë, marr parasysh konkurrencën e fortë, ja arritët që të nderoheshit me një çmim të tillë. E prisnit? Thënë drejtën, ne, siç e dini edhe ju, bashkëpunim me ju ka vite që realizojmë evenimente në nivel ndërkombëtar. Edhe kur na është bë oferta që ne të udhëzojmë gjitha materialet tona të punës tonë, e kam pas një ndjenjë që do të jemi edhe fitues, për të mos qenë shumë modest, a kupton. Por sigurisht konkurrenca ka qenë goxha e fortë, kemi pas bëjmë me producenta ndërkombëtar të cilët janë të njohur ndërkombëtarisht, por momenti që është përmend emri jon, sigurisht ka qenë një ndjenjë sigurie sepse ja dolëm ta marrim në këtë çmim. Natyrisht, si u bët pjesë e kësaj galambrëmje? Atëherë, produksioni i këtij eventi The Best of Europe Awards ka qenë për vite me radhë që janë ata që organizojnë këtë eveniment. Ne na është bërë oferta pas të organizimit, siç thash edhe më herët, që në kuadër të organizimit tona gjithmonë kemi pas edhe mosafirë ndërkombëtar dhe organizimet tona janë transmetuar në televizion ndërkombëtare. Edhe sigurisht që përmes rrjeteve sociale tashmë është bërë shumë e lehtë që qasja në shumë ekrane të botës dhe pas kësaj domethënë ne kemi marrë një ofertë që të jemi në kategorinë edhe best producer. Domethënë para 3 viteve ne kemi qenë të nominuar si edicioni më i madh ndërkombëtar i modës në nivel botror dhe kemi marrë këtë çmim para 3 viteve. Domethënë për këtë rast, këtë vit kam qenë unë i nominuar si producent. Edhe kërkesa ka qenë që ne të bashkangjisim gjitha materialet që unë kam qenë producenti atyre dhe të i dorëzojmë në përmes emailit, domethënë rreth 2 muaj përpara e kemi dërguar, pastaj ka qenë një juri seleksionuese e cila ka bërë për zgjedhjen e top 5 fituesve fillimisht dhe atë natë kemi qenë që të 5 aty dhe në finale domethënë ja kam rritur të jem unë ai i cili ka marrë the best producer, në nivel ndërkombëtar për evenimente të modës. Ilir, ashtu edhe siç e thatë ju, ky sukses ndërkombëtar padyshim se vije si rezultat i punës suaj shumë vjeçare. Përmendet jurinë, por çfarë mendoni se ajo vlerësoi më shumë tek ju sesa tek producentët e tjerë që ishin nga e mbar bota? Atëherë, Qëndresa, ju thash që jeni dëshmitar vetëm të evenimentit të fundit, po të marrim evenimentin e fundit që është java ndërkombëtare e modës në Kosovë. Ka qenë një eveniment i cili është vlerësuar ndërkombëtarisht edhe pa çmim fare, sepse ka pas dizajnerë shumë të huaj që kanë marrë pjesë, edhe në çdo kur ata janë kthyer në vendin e tyre kanë dhënë intervista të fuqishme që java modës Kosovë ka qenë më e mira që ata kanë marrë pjesë ndonjëherë. Domethënë kjo ka qenë një referencë shumë e mirë për ne. Qoftë se marrim skenografinë, modelet, nivelin e modeleve, domethënë pjesën organizative pra pas skenë, por edhe në skenë, sigurisht që mendoj që kishim ka qenë shumë e mirë. Qoftë se futesh në internet edhe shkruaj Kosova International Fashion Week, domethënë del që krahasohet edhe te kanë organizimet në nivel botror, domethënë përfshit ashtu një skenografinë, nivelin e modeleve dhe çdo gjë tjetër që ka të bëjë. Ka qenë një staf mbi 210 veta të organizuar vetëm në evenimentin e fundit, që është java modës, edhe çdo cili ka kryer punën e tyre në perfeksion. Pas këto kanë qenë tash edhe një herë si referencë, po pa përjashtuar organizimet e kaluara që kemi bërë sepse Qëndresa këtë vit në vjetorin e mbushim 20 vite që jemi si Getsen Fashion Group, edhe për 20 vite me radhë çdo herë kemi mundu të bëjmë më të mirë, çdo herë kemi qenë adresë qartë për dizajnerat vendor, por kohët fundit, domethënë vitet e fundit kemi qenë adresë shumë mirë për dizajnerat ndërkombëtar të cilët kanë ardhur në Kosovë, i kanë prezantuar koleksionet të tyre dhe këto koleksione janë pëlqyer nga publiku në sallë edhe nga teleshikuesit përmes transmetimit në televizion, sidomos televizionit shtetin. Vërtet edhe organizimi i javës së modës ka qenë i mrekullueshëm, i organizuar në detaje më të fuqishme. Pa modesti, ju keni qenë edhe vetë pjesë aty dhe keni pa pak a shumë. Ka qenë nivel mbi 2000 ftuar special kanë qenë që mbi 3 herë na është dashur të ndrojmë edhe mosafirë në sallë, sepse ka qenë interesim jashtëzakonshëm pas dizajnerat, kreacionet të cilat i kanë prezantuar kanë qenë ekskluzivisht të punuar për javën e modës dhe kjo, sidomos për shkak ka qenë dizajner turk i cili është më i mirë në Turqi emërda Korruglu, i cili kur është hyrë në vendin e vet, ka qenë prezant në gjitha televizionet dhe mediat në Istanbul i ftuar për të deklaruar rreth pjesëmarrjes së tij. Dhe ai ka përmendur i keni intervista edhe në internet dhe në YouTube çdo kund që thotë që ka qenë në shumë organizime, por java modës në Kosovë ka qenë në nivelit këtë tjetër nga ato që është mësuar të shaj deri ata. Mrekulli. Tani Ilir, unë do doja që të na tregonit më shumë sa i përket kësaj galambrëmje që është organizuar në Turqi. Nga pamjet që ju keni ndarë në rrjetet sociale, pam se organizimi ishte vërtet i bukur, unik në llojin e tij.
veçanta përveç organizimit dhe ftuar shumë special ka qenë që kjo organizim është bën një anije në Stamboll, një ndër anijet më të mëdha, e cila gjatë gjithë kohës ka zgjatur eventi për rreth 4 orë, është sjell për rreth Bosporit në Turqi. Fillimisht ky eveniment ka filluar me një sfilat të mode, ku është prezantuar një ndër dizajnerët më të mirë në Europë me vello me fustan atmosferisë, ku në këtë sfilat kanë marrë pjesë 2 modelet tona, 2 vajza tona, kujtesa dhe ideja, të cilat na kanë prezantuar dinjësisht në këtë sfilat, pastaj kanë qenë nominimet në kategoritë ndryshme. Dikon domethënë për rreth 4 orë ka zgjatur ky eveniment dhe për 4 orë ka pas dinamikë të mrekullueshme, por ajo që vlen theksohet ka qenë fakti që çdo çmim është shprit me dorëtyrite maksimale dhe edhe nga producentët e tjerë që kanë qenë dominuar, na është rrugë këtë çmim edhe jemi mirënjohës për këtë pjesë. Ilir, e çka ju la më shumë për shtypje? Për sa i përket nivelit të organizimit, ishte i kënaqshëm për sa i përket pjesës, sepse thash një herë, vetë fakti që është mbajtur në anije e ka kufizuar pak a shumë disa mundësi që të bëjnë disa gjëra që mund të i bësh një sallë spektakli përgatitje më të mëdha, por sidoqoftë pjesa organizative ka qenë shumë nivel, mikpritja që na është bërë atje, domethënë prej momentit që kemi arritur në aeroport, edhe në momentin që jemi përcjell nga atje, ka qenë një organizim fenomenal, domethënë një pritje spektakolare e cila sigurisht i ka hije një niveli të tillë të organizimit. A pati shqiptar të tjerë pjesëmarrës atje? Ka pas pjesëmarrës të tjerë, ka qenë një dizajner nga Maqedonia dhe një produksion shqiptar i dasmave, të cilët bën xhirimin e dasmave, të cilat janë shumë zot, ka qenë shtëpia e modës Artisanat Gold dhe Zoom Production nga Kosova, të cilët pashtu janë shpërblyer. Por ndërsa të tjerë gjithë mbi 800 ftuar special kanë qenë gjithë tuaj. Kemi qenë vetëm 3 shqiptarë dhe modelet të cilat i ka marrë në vit. Kujtoj se shtëpia e modës Artisanat Gold bashkë me dizajnatorën Linda Idrizi është prezantuar, koleksionin e saj të fundit e ka prezantuar pikërisht në javën e modës. Kjo ka qenë edhe referenca ku ata kanë pa në organizimin në javën e modës dhe i kanë bërë ftesë dhe i kanë bërë edhe asaj një ftesë që të jetë në këtë garë dhe ajo sigurisht për sa i përket pjesës the best ka qenë the best hand mode dress, ku domethënë pjesa është vlerësuar pjesa e punimit artizanale. Sigurisht një shqiptar din ta bëjë më së miri këtë pjesë për punimet të dorës me qëndisje, sidomos Artisanat Gold dhe Linda, të cilët kanë vite me radhë dhe kanë me qindra punëtorë që punojnë për ta. Sigurisht që janë shumë meritorë për këtë pjesë, nuk besoj që dikush mund t'ia dalë, t'ia kalon për këtë pjesën e punimeve tradicionale. Tani, Ilir, t'i kthehemi punës që ju e bëni më së miri, pra po flasim për organizimin e këtyre ngjarjeve madhështore kushtuar modës. Ju tash së voni me aq sa kam parë keni hapur edhe konkursin për Miss Shqiptarja në botë për vitin 2023. Si po shkojnë aty? Po, qëndresa, domethënë çdo vit është një organizim përveç organizimeve të tjera që ne kemi, domethënë kuadër të javës modës, organizimet që ne kemi diva fashion show, fotografike shumë tash realizojmë brenda vitit. Një organizim që ne kemi filluar për vite me radhë është edhe Miss Shqiptarja në botë, është një konkurs, një kompeticion bukurie i cili mbledh në vete femrat më të bukura shqiptare të gjithë botës. Vlen theksohet fakti pasi jemi të ky organizim që vetëm këtë vit, vetëm deri tash kur ne po flasim, janë vini 1350 vajza të cilat kanë aplikuar për të qenë pjesë e këtij organizimi. Domethënë, është një interesim i jashtëzakonshëm, edhe kur e ke parasysh në finale të arrijnë vetëm 30 nga ato. Pikërisht sot kisha një takim me një grup tyre dhe ju kërkova falje pasi se di që sigurisht ka më shumë se 30 vajza të bukura që do të meritonin të jenë pjesë e këtij organizimi, por që sigurisht në finale do të jenë vetëm 30 prej tyre. E veçantë është që me këtë organizim ne përveç shumë çmime që do të ndajmë aty, është një shumë e konsiderueshme para që do të shpërndahen për vajzat fituese. Përveç sa është kurora e stolisur me kurë të çmuar dhe me shqiponin të krenare, cila përcjellet çdo vit nga një mis tek tjetra. Këtë organizim kemi filluar për të parë në Zvicër, kemi realizuar. Pastaj kemi vazhduar në Suedi, kemi realizuar përsëri në Zvicër, në Shqipëri, në Kosovë, dhe këtë vit përsëri do ta realizojmë në Kosovë. Pritet të jetë një organizim shumë glamoroz, për dallim prej viteve të tjera. Këtë vit do të mundohemi të kemi edhe mosafir, sepse zakonisht kemi bërë për audiencën televizive, por këtë vit do të ketë edhe shumë mosafir në sallë, do të bëhet në një sallë gjigante ku pritet të jenë vidimi të ftuar special në natën finale të këtij organizimi, i cili besoj që do të ketë shumë befasi dhe do të jetë në nivel të lartë, ashtu siç jemi mësuar gjithmonë të shohim organizimet tona bashkë me televizionistin. Ilir, sa është e vështirë të realizon organizimet e tilla, sepse me aq sa kam kuptuar kërkohet një punë shumë e madhe për kushtim dhe janë ato punët që duhet bën patjetër precize. Po, është të vërtetë, qëndresa po thashë më herët fakti që ne kemi mbi afër 20 vite, domethënë pak më 20 vite që ne merremi dhe me atë sloganin tonë gjithmonë shërbim të së bukurës.
falë bashkëpunëtorëve të shumë që ne kemi për vite me radhë, e sidomos e kam përmend gjithmonë edhe me çdo kënd që kam pas takime intervista që suporti jon kryesor, mbështetja jon kryesore që nga fillimet tona, flas para 20 viteve. Në atë kohë kur njerëz nuk kanë ditë të qenë për spektaklet e modës në Kosovë, në atë kohë kur për të bërë një spektakël ka qenë dashur plusësh 2-3 dizajnerë sepse ata kanë qenë s'ka pas më në Kosovë. Ndërsa tash kemi me qindra dizajnerë që janë dëshmuar ndërkombëtarisht, por gjithmonë kemi falendëruar çdo organizim tonë, kemi falendëruar televizionin Stini i cili ka qenë përkranesh në çdo organizim prej ditës parë edhe deri në ditën e sotme kur ne po flasim gjitha evenimentet tona kanë pas përveç logos dhe bulës së Girls Fashion Group kanë pas logon e televizionit Stini. Dhe me këtë rast kisha dashur falenderoj shumë edhe Afroditën Federation, e cila gjithmonë ka qenë korporative, gjithmonë na ka dhënë mundësinë që të realizojmë atë më të mirën siç ne kemi ditë, pa na penguar fare, por vetëm duke na suportuar në çdo hapësirë të mundshme televizive. Është kënaqësi. Ilir, përveç Miss Shqiptarës që do të organizohet ky konkurs i bukurisë për të gjitha vajzat që duan që të marrin këtë titull, çfarë do të kemi tutje? Ne nuk ndalemi asnjëherë. Pas Miss Shqiptarës në botë kemi festimin e përvjetorit, 20 vjetorit, është një përvjetor jubilar i organizacionit tonë modës Girls Fashion Group, domethënë kur ne kemi me datën 20 vjetor të vitit, domethënë para 20 viteve kemi realizuar dhe organizimin tonë të parë. Edhe këtë vit ky përvjetor do të festohet në mënyrë gjigande me shumë të tuar, do të jetë një mbrëmje me shumë surpriza, me shumë çmime, me shumë mirënjohje për gjithë ata të cilët kanë kontribuar për vite me radhë që ne jemi këtu ku jemi, të vlerësohemi ndërkombëtarisht. Sigurisht që do të mundohemi që mos dalim edhe pas saj, me njerë do të jetë një organizim tjetër në nivel ndërkombëtar ku ne do ta bëjmë publik shumë shpejt, cili do të jetë një organizim ku do të ndjellë vete vajza nga gjithë bota dhe do të zgjedhet më mira në nivel botëror. Pasi që thashë një herë, këto çmime që ne kemi marrë ndërkombëtarisht si The Best International Fashion Producer, si Girls Fashion Group, The Best Model Agency, na obligojnë dhe na detyrojnë që ne të kemi një organizim në nivel ndërkombëtar. Kisha dashur të cek faktin që pas marrjes së këtij çmimi që unë kam marrë javën e kaluar në Stamboll, unë kam marrë shumë oferta për organizime në nivel botëror dhe sigurisht që përveç tregut vendor në Kosovë, Shqipëri dhe ku kemi mësuar dhe i tash të realizojmë organizime, unë do të jem edhe producent në një organizimi tjetër në Stamboll, një organizim gjigant në Stamboll, ku jam i ftuar si producent kryesor aty dhe gjithë kompetencat e organizimit më është besuar mua pas këtij çmimi dhe pas referencës që ata kanë pas sigurisht për punën tonë për vite me radhë. Edhe po shpresoj që t'ja dalim në atje, sigurisht që ju do t'jeni të parë që do të informoheni për këtë pjesë çdo herë dhe shpresoj që dalë ashtu siç kemi planifikuar. Ilir, unë të përgëzoj për çmimin që keni marrë si producenti më i mirë në Met Gala në Turqi. Uroj që sukseset e tilla të ju shoqërojnë gjatë gjithë rrugtimit tuaj në këtë fushë dhe uroj se do të takohemi shumë shpejt. Patjetër, me shumë kënaqësi çdo herë, kënaqësi të bashkëbisedoj me ju dhe me televizionin televizionit Stini. Faleminderit shumë edhe për hapësirën dhe për mbështetjen e vazhdimësi që po na jepni organizimin tonë. Është kënaqësi të promovojmë gjërat e tilla, Ilir. Faleminderit shumë.